Surja At-Tariq e zbritur në Mekë, ajete 17. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Was-samai wat-tariq. Pasha qiellin dhe yllin ndriçues. Wa ma adraka mat-tariq. E ku e di ti se çka është Tariku, trokitësi? An-najmu ath-thaqib. Ai është ylli që shpon. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Nuk ka asnjë njeri ndaj të cilit nuk ka përcjellës. Falyanzur al-insanu mimma khuliq. Le të shikojë njeriu se prej çkahit është krijuar. Khuliqa min ma'in dafiq. Ai është krijuar prej një uji që hidhet fuqishëm. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. E që del nga kurrizi i shpinës dhe dërrasa e gjoksit. Innahu ala raj'ihi laqadir. E s'ka dyshim se ai ka fuqi ta rikthejë në jetë atë. Yawma tubla as-sarair. Ditën kur do të gjurmohen të fshehtat. Fama lahu min quwwatin wala nasir. E njeriu nuk ka as forcë as ndihmëtar. Was-samai dhati ar-raj'. Pasha qiellin që kohë pas kohe kthehet me shi. Wal-ardi dhati as-sad'. Edhe tokën që çahet për bimë. Innahu laqawlun fasl. Është e vërtetë se Kur'ani është një fjalë që dallon, gjykon. Wa ma huwa bil-hazl. Nuk është ai i parëndësishëm. Innahum yakiduna kayda. Ata vërtet bëjnë kurtha. Wa akidu kayda. Po edhe unë përgatis dështimin e kurtheve të tyre. Famahhilil kafirina amhilhum ruwayda. E ti jobesimtarëve jepu afat, afatizoi ata pak.